as kena bo muhabet as kur gjo, po zdi mu patin ajo, mu pat ron kry ajo sani se këtë djallu ne, që djallu diqka, atin po këshyri fort, pse em të këshyri këtë djallu, pse po më bën këtë djallu mu me kesh të nkohen, pse vlo po nina rahat para ti, atin, se krejt mirë janë cilë me mu, këtë më kanë respektu e krejt, nuk është që mërgime se më kanë respektu, po tjertë më kanë respektu pak ma shumë te, po në është ta pak i noti, atin, hajtë qëtynone me to, po i nati, barkëthati. Mirë. E ke njoftu mërgimin këtu mrena objektit televizionit edhe ju dhe keni bu një takim edhe me njeri një deklaru për njëri tjetërin. A me ndonë që e gut pak? Me ndonë nështë ta që e na gut pak, po me një onë thamë që jo. Se për mu është një sen shumë e mirë, se une një gjallë që janë jo vasynin, ajo është ashtë veqë i jami, dhe me tonë atë në skenë, veqë për mu. Po, me kalim kohës në është ta gjdo sen del pak ma ndryshe. E dim që publiku e ka pritë shumë mirë këtë njëftimin tënë me mërgimin. Sa e kam pritë mirë familja jote? Mami e ka qefë shumë mërgimin, kështë që mami jam është dëkërt. Po, dhe babi nuk është që nuk është dakërt, po gjithmonë babat janë pak ma gjilës për e vajzat e tyve, se dhe mami kur im hinë në mision, mami u kon dakërt me mu, babi pak u kon me dy menja, dhe në herë po, herë jo. Po më rëndësi që jam përkrojnë ata mu, dhe më thonë gjithmonë kur bëj gabime, më thojnë telefon, me se bëmë o këtë gabime. Gjithmonë e kam, dhe më nësi të krymë në mision, ata janë parë që më thirin mu dhe më bëjnë. Arba, kur ka ardhë në këtu më ka thënë, unë e kam problem pak me gjuhën Shqipe, më pak kalëtoj historinë tonë dhe kush je dhe pse ki problem me gjuhën Shqipe? Unë e kom lindë në pej, po unë e kom jam rritë dhe më thënë këtarë malzi, edhe atje nuk folet gjuha Shqipe, po unë në moshën 18 vjeqare, më këtim Kosovë se atri gjushës teme, se ajo ka di se mas jam e vetë mja vojzënë, ka dhe se une me folë Shqipë edhe mi po këtë letra dokumentat Kosovës, edhe më këthi me krejt dokumentat Kosovës. Dhe më thonë që i kumplisht edhe letra të malit zi, i kumë dhonë gjyshës tam si premtim, se una gjuma nuk e flasë. Edhe e kemë su shumë shpejt gjuhën Shqipë, se Shqipëja është pak e zashme për më mësu? One e kumë potë shumë zarë, se për çka këse e kumë potë vetëm gjyshën edhe rejtën e babi, dhe më thonë familjes, po one kur erdhan Kosovë, mas 6 mujve erdhan Prishtinë, e janë isa me modelin, edhe kom pot pak probleme njërë se nuk më kuptë të ishin mirë, dhe më thonë, e kisha shumë probleme shpreje, dhe më thonë, në ashta, dhe isha më shprej diqka, po gjithë më matë frikën që më s'puga bëj diqka. Diri momentin kër une jetova në frezaj, ne e ta një vjetë e gjysë, edhe me frezaj njëm shumë jena përshtat me gjuhë, dhe më thonë, se më kuptë të ishin ma mirë. Po, të nejtë me gjithë konë, dhe me punën tem që e bëj, jëm su shumë mirë, dhe ta që jëm krenore se e flasë, pak e flasë, jë dhe atë mirë, po, është shumë mirë për mu.